Përshëndetje dhe nga unë të nderuar shikues, po takohemi me programin e pasdites Imazh në RTK. Sot do të diskutojmë për një temë e cila në periudha të ndryshme kohore ka qenë fenomen përcjellës i shoqërisë tonë, mirë po është edhe tani. Të ikësh nga fshati është tema për të cilën do të flasim sot me mysafirin në studio dhe është Albert Mecini, sociolog. Albert, mirë se erdhe në Imazh. Të nderuar shikues, edhe ju lidhur me temën mund të na shkruani në Facebook Imazh RTK ku ju pëlqen të jetoni, në fshat apo në qytet, dhe natyrisht mund të na tregoni edhe arsyet pse. Albert, fillimisht do të nisim dhe ndoshta do të na tregosh se si konceptohet jeta në fshat në aspektin shoqëror sociologjik. Po, këto do të me dallu me pa prej jetën e fshat, do të me pa prej dy këndvështrimeve. Prej atyre që faktikisht jetojnë në fshat dhe prej atyreve që cilët jetojnë për zona urbane, për cilët ndoshta kanë dëshirë që ko pas ko ose pushimet e tyre t'i kalojnë në fshat. Edhe këto janë dy perspektiva, se zakonisht për ata që jetojnë, domethënë në fshat, jeta atje nuk është që paraqitet aq shumë e lehtë, sepse i ka disa sfida të veta. Normal, domethënë zakonisht bujqësia, zakonisht aspekte tjera, rruga, ndoshta që janë krijojnë disa vështirësi minimale, edhe sot në kushtet e sodit, pavarësisht që janë kriju një farë lloj baze infrastrukturës, jeta është lehtësu, por megjithatë janë kriju disa probleme treja, me cilat sot fshati edhe ata që jetojnë në fshat ballafaqohen këto ditët e sotme. Ndërsa prej perspektivës tjetër, prej atyre që ndoshta jetojnë në zona kështu urbane, jeta në fshat, çush më thënë, kçyret me një aspekt shumë më pozitiv, shumë më relaksues, si një hapësirë, si një pjesë ku ata kishin pas qef potencialisht me jetu më largu prej qyteteve në atë periudhën kur e kanë pushim, po edhe e shohin si një fushë, një hapësirë ku gjejnë më shumë qetësi. Kështu është perceptimi pak a shumë prej qytetarëve cilët jetojnë në zona më urbane, ndërsa prej atyre në fshat cilët janë të njoftën me probleme direkte me cilat ballafaqohen, ndoshta kishin pas qef. Janë shumë më afër problemeve me cilat ballafaqohen, ndoshta edhe kërkesave. Sepse natyra e problemeve në fshat dhe natyra e problemeve në zona urbane është e ndryshme. Ndërsa ato që ballafaqohen direkt me to, qysh me thanë, shprehin kështu, nuk është që e kanë atë farë entuziazmin për deklarimin e vetë që na në fshat o knaqem ose po kalojmë shumë mirë, ose jeta në fshat është kështu me ato. Do me thanë, këto janë dy perspektive generale. Po të lutem. Krahas këtyre dukurive që ju thatë, ndoshta për shkak të funksionimit të jetës në fshat, mendoni se në fshat funksionohet më mirë sa i përket aspektit të organizimeve si komunitet? Do të me pas kështu, dhe me thamë parasysh që atje ekziston një lloj solidariteti tjetër, është një solidaritet kështu mekanik, që qytetarët që banojnë atje janë pak a shumë një farë lloj lidhje, një farë lloj strukture, qoftë e gjakut që fshati komplet, qoftë mbiemra, qoftë hapësira ku ata e banojnë, kanë dhe me thamë përjetimet njëjta, problemet njëjta, diskutimet janë të njëjta, që dallon me zonat urbane kur shumë qytetarët ndoshta nuk e njohin asnjëri tjetrin, problemet e tyre janë të ndryshme. Dhe me thamë ky lloj solidariteti që e shtyn atje, dhe me thamë një jetë në fshat, që krijon në disa raste, krijon lehtësina më të mëdha për me i ballafaqu ato vështirësitë që munden me dalë, por në disa raste paraqet probleme më të rënda edhe ndoshta edhe më drastike, kështu kur është puna çështja familjes, kur është puna morale, kur është puna gjëra tjera, të cilat ata e kanë një mënyrë të funksionuarit pak më rigjid, që është normale për zonat rurale, ta quajmë ashtu, që pak a shumë dhe me thamë funksionojnë me disa parime tjera të organizimit jetës tyne përditshme, që është shumë normale dhe që dallon prej
prej zonave urbane. Dallon mënyra jetesës, edhe pse kohëve të fundit, domethënë me krijimin e infrastrukturës janë shkurtuar relacionet e udhëtimit. Do të ndalemi, Albert, për të kyçur tani më në temë, siç e kemi titulluar të Ikësh nga fshati. Ky fenomen është evident në Kosovë, sidomos pas luftës. Dhe ndoshta përmes disa faktorëve që një aspekti shoqëror dhe mënyra se si e kanë studiuar edhe sociologët në vendin tonë, a mund na tregosh se cilët janë ata faktorë të cilët thjesht po shtyjnë braktisjen e fshatrave, qoftë edhe atyre që janë në afërsi të qyteteve? Po, janë shumë faktorë. Mirë po, kohëve të fundit çka vlen me u theksu është faktori ekonomik në ne dhe dyta është faktori arsimimit, edukimit. Këta dy faktorë janë të i shty njerëzit që në mënyrë graduale me i braktis ndoshta fshatrat. Për shembull, nëse në kalunën me bujqësi është arrit me jetu dhe kam pas një farë jete solide, tash prej bujqësisë nuk është që ka ndonjë lloj levërdije ku me ditë sa dhe njerëzit shprehin interesim me gjetë veten dikun tjetër ku mund me siguru të ardhura më shumë, sepse prej bujqësisë ka kalu ndoshta ajo forma e bujqësisë ekstenzive, kështu në kalunën që kanë punu edhe e kanë mbajtur ekonominë familjare. Tash domethënë dinamikat e reja kanë kriju diçka tjetër ku edhe në përfshat më ndoshta gjenë që atë produktet kështu elementare për jetë, qumshën e tjera, shumë gjëra tjera, ma shkojnë një blenë dyqan. Figurohen nga industrisë, po. Industri, dyqan, nuk ka nevojë me pas domethënë gjedhe ose diçka tjetër që me i siguru ato. Edhe tash domethënë ka ndryshuar jeta edhe atje, po problemi është që ky faktori ekonomik, nëse zakonisht tek trit, se i prek më shumë se na kemi një gjenerat kështu në përfshat sot që kanë mbetur me thonë ashtu në kuptimin vetëm plazht gati, personat më të vjetër, sepse trit kështu në mënyrë graduale janë largu nga fshatrat, edhe është vështirë me taku edhe me gjetë. Kur jemi tek largimi i banorëve nga fshatrat, preferoj të ndjekim një kronik të cilën e ka realizuar kolegu Ahmet Maholli, një fshat i cili dikur kishte 100 shtëpi, ndërsa tani ka mbetur vetëm 26 dhe me tendencë të braktisjes edhe më tej të fshatit pitoresk Balaban i Prishtinës. Banorët thonë se braktisja e fshatit të bukur dhe i mundësive po bëhet në mungesë të përkrahjes institucionale. E ndjekim kronikën dhe rikthehemi më pas me mysafirin në studio. Në një lartësi mbidetare mbi 800 metra me një peizazh të bukur me gjelbrim të pa anë dhe një vend me kullosa të gjera, kështu duket fshati Balaban i Prishtinës. Fshati, i cili është 30 km larg nga kryeqyteti dhe i tipit të shpërndar, ofron mundësi të shumta për rekreacion dhe zhvillim të turizmit malor. Por edhe përkundër këtyre, banorët po e braktisin fshatin, nga se si shton ata, mungon përkrahja institucionale për ta zhvilluar bujqësinë si sektor kyç. Këto spari duhet me bo kërkesë edhe po bazojnë për komunës, si faktor kryesor për fshat, pasi jemi pjesë e komunës Prishtinës, me shtu një mbikëqyrje më të madhe, me ndihmu popullatës, me ndihmu me subvencionime, me ndihmu me kredina bujqësore, s'kemi shqitore të afër në fshat përkun, bas afër me kemi Orlanën ose Këqekullën, që është më e nevojshmja edhe një shtëpi shëndetit. Po një ineksion po duhet me shku smutin 5 km, 8 km me dhonë ndihmën e parë. E të gjitha këto e mundsojnë që me braktisë dhe me shku në qytete. Me lonë dërë këtë veni, dërë këtë bukurie, është tokë pjellore, është tokë bukdhonëse. Ky vend që ka tokë aq pjellore, me ujë të bollshëm, me ajër të pastër, nuk e ka kujdesin e institucioneve, ndaj dhe banorët po ikin nga fshati. Kështu shprehet edhe Shaban Mavriqi. Sipas tij, një problem tjetër shqetësues është edhe mungesa e transportit për të shkuar në Prishtinë. Banorë ka pas shumë, sa diju në këtu, po ikun rrethonat, kushtet,
rruga, as transporti, ambulanta, që tu i mungojnë, që tu na mungojnë këtu s'ka. Që tu s'ka. Unë i kam qikat në fakultet në Prishtinë, unë do të me janë me kerë, me quë, me pru, se s'ka transport. Mejgjiti Bishi është i revoltuar ndaj komunës e cila sipas tij nuk po krijon kushte për ta në mënyrë që të mos braktiset fshati. Ai thotë se përkundër punës dhe angazhimeve familjare mezi ja dalin. Po abollonca do të me kon krejt. Mon çka në vorët pe katuneve sene, muna i dhonë bojësista, ta do të vetë. Ta vetë do të neve muna i bo kushtet, për mos me dollë na, mu qua me dollë në Prishtinë. Banorët e mbetur të këtij fshati kërkojnë nga institucionet që ta vizitojnë fshatin Balaban edhe pas fushatave zgjedhore në të cilat u dhanë premtime por që nuk u mbajtën. Ata thonë se pavarësisht këtyre problemeve do të vazhdojnë të gjejnë mundësi për të jetuar në këtë vend të bukur malor. Kronik kjo nga kolegu Ahmet Maholli, e cila solli fshatin Balaban. Albert, pam nga njerëzit që jetojnë në atë fshat, kryesisht ankohen për mungesë të infrastrukturës dhe kushteve të tjera elementare. Është kjo një prej arsyeve e cila po shtyn shumicën e njerëzve nga fshatrat e ndryshme që dalin ndoshta dhe jetojnë në qytet? Po mundet me qenë tash në rastin konkret na e pamë fshatin Balaban edhe shqetësimet e banorëve atë. Mirë po tash është edhe një vërtet tjetër që sot shumica e fshatrave në Kosovë i kanë rrugt. Edhe e kanë atë infrastrukturën përcjellse, kanë ambulanta, ndoshta jo gjitha fshatrat, po që ato shmeton ndoshta qyteza se ma të vogla diçka, kanë edhe shkollat. Na kemi raste kur janë shkollat 3-4 kat edhe janë 2 paralele fëmijë që mësojnë. Kanë mbetë shkollat në fshatra se në periudhë është investueshëm, tash kanë mbetë pa nxënës, që kjo të lënë me nënkuptu që ndoshta infrastruktura nuk është problemi kryesor. Sepse njerëzit po migrojnë, po largohen nga fshatrat për arsye natyrave tjera, thash edhe një herë ekonomike, që mundet me e gjejnë veten ndoshta ose mendojnë që e gjejnë veten edhe arrin tek ardhura përmes sigurt ardhura më shumë në zona tjera pak më urbane. Edhe tjetra është e niveli i edukimit ose arsimimit, se na nuk po tash që ata mendojnë që mundet me qenë më mirë në zona urbane se sa në fshat. Dhe me thonë prindrit gjithmonë mendojnë të zgjedhin më të mirën. Perspektiva e fëmijëve tyre në të arritur ndoshta. Kjo lidhet drejt për drejt me çat vizionin edhe çat e prindve për një perspektivë të fëmijëve tyne. Tash nuk do të thotë që edhe në për fshatra nuk ka arsimtarë mësuesa të mirë, po zakonisht mbizotran çaj perceptimi që okej, unë du me siguru një të ardhme më të mirë për fëmijët e mi edhe vendos me u shpërngull. Po janë edhe aspekte tjera përcjellse. Për shembull, jeta tash na duhet me shtuar edhe këtë elementin e teknologjisë, këtë elementin e informimit, aspektin social të njerëzve, të integrimit tyne të shoqërimit, sepse nëpër fshatra këtu mundësi janë pak më ndryshe. Domethënë nuk është që gjenat hapësirën shumë më të lirë dhe njerëzit tentojnë me gjetë çat farë hapësirën më të lirë të komunikimit, daljes, të iniciativave tjera që me përmbush vetveten edhe familjen e vet që e kanë. Albert, si mund ta shpjegojmë fenomenin e shpërnguljes kur një familje ndoshta jeton në një fshat në afërsi të vogël afër një qyteti dhe ka mundësi të udhëtimit, ndoshta vetëm një antar i asaj familje punon dhe sigurisht që mund ta shfrytëzoj transportin dhe të njëjtën kohë të kthehet në shtëpi dhe të jetojë në fshat bashkë me familjen. Kjo është mundet me qenë atë kuptim, po na dyqysh shqiptar e kemi një farë lloj traume kolektive në raport me fshatin, sepse jeta dallon, na nuk mundemi me e krahasu tash jetën kolektive qytetarëve këtu në Kosovë me jetrat e tjerëve që jetojnë nëpër shtetet perëndimore. Sa atje më atraktive ndoshta është fshati, me u largu prej qytetit, prej zhurmës, prej
ati stresi që e krijon hapësira urbane, se sa me qëndru ato dhe zgjedhin domethënë zgjedhin fshatin si hapësirë për me jetu. Por këto tek ne për momentin trendi është ndryshe. Domethënë për momentin trendi është që kemi në mënyrë graduale zhvendosje të banorëve nga zonat rurale drejt zonave urbane, cilat funksionojnë pak më ndryshe, edhe tash derisa ka me vazhdu ky trend, është vështirë me parapa, po na kemi sot shtëpi që po zbrazën edhe toka që mbesin djerin. Atëherë, kur jemi tek braktisja e fshatrave, do të ndjekim një kronik tjetër të cilën e ka realizuar kolegu Enver Gashi dhe sjell fshatin në Jezerc, i cili dikur ishte i banuar nga 2000 banor, ndërsa sot numëron vetëm 400. Ky fshat filloi të braktiset menjëherë pas luftës si pasojë e mungesës së infrastrukturës, po ashtu ndjekim kronikën dhe përsëri rikthehemi me bisedën. Fshati Jezerc i komunës së Ferizajit është një vendbanim kodrino-malor, me bukuri të mëdha natyrore. Njihet si një vend ku banorët janë marrë me blegtori. Gjatë periudhave të ndryshme të kohës e sidomos pas luftës së fundit, banorët e fshatit u kanë mësyrë qyteteve të ndryshme. Sipas regjistrimit gjatë viteve të 90-ta, Jezerci kishte rreth 2000 banor, ndërsa sot ky numër është diku rreth 400. Azem Baliu tregon se si ishte Jezerci përpara dhe si është sot. Me të regu për pare, 6 mahallë në imi konë. Si cëllë në mahallë nër 30 shpisë të konë. Shëridet e Sipri. Në atë kohë, unë për veti për të regoj qush ku mjetu. Si i thmi që ku më lu gjanë. Në atë kohë kena morë me gjanë e në morë. Dhe me druna ka pak të shi. Kena pas njerës kremtarë kena pas. Kena pas gjindë mirë. Fshati si fshatu ku një ljetën me zveti. Po, se s'kanë punu kur gjo pa njoni tjetër në atë kohë. Edhe kena bon jetesën, të të konë me zahmet po, a mirë po, a petë. Sipas këtij, shkakti gjithë këtij zvoglimit të madh të numrit të banorëve është infrastruktura e dobët. Po qysh i ka ardhur tash i fshatit për mushkat rrugë, shkaki i rrugëve, i rrymës, s'kena pas, në atë kohë s'kena pas ambulanta, s'kena pas shkollë të harit, kena pas shkollën të gjamia, kena pas maru i shkollë, dhe kur qysh maru, nëse këta kanë që kena maru e dojgjën shkjetë. Edhe kjo u konë montajë, u konë nëse u konë, e mirë u konë të edikun. E shkaki aty një tëna njësën gjina ulshu me dalë për jashtë. Ata nuk kanë tu dalë për jashtë, edhe sot e kam rëtisë, në fshatë mos ka kërkoshesh. Jebë një 50 shpi, 45 shpi, që të pari i arekës, ma hëllëvë zmajve, së tjera nuk ka. Ju personalisht, pse si keni lëshu? Ju do këtë vend ma i mirë këto, kishët mujnë me jetu në qytet? Ja, qërë, unë personalisht për të thamë për veti. S'muj me lëshu edhe mund të thonë, pale se ku me shku me në vend të bukër. Se unë e qëtë natyre në ujë, unë e gjojnë kërkon. Vishë me shku ati, moje Brezovica dikon, se vendi ma i përshtatshëm përjetë e nuk ka. Po këto familje që janë tani këto, miren me gja, miren me blektoria, po edhe ata kanë lanë thjerë? Ja, s'miren mo, ata që i kthehen mo, edhe se nuk kthehen mo ata kërkush, po kthehen e blen vendin pe jashtit, pe Prishtinit, ma ki kanë ble, po sa vikendisa me ba, dikush edhe shpia maroj, a qka janë katunarë që janë dalën për këtë, ata musën këpja asë këthejnë. Baca Azem e cilëson se jetesa është shumë e mirë në fshat se sa në qytet. Ja më mirë në fshat si në qytet. Nështë nuk u për juve su filqena me u thonë këtë fjallë, a unë për vete, si që me fletë për vetën, unë për vete, për në qytet, asë menoj, asë shala, asë më djezotë në jetën.
Në fshat, pam nga kronika që ka realizuar kolegu Enver Gashi, është ky perceptimi ndoshta i moshave të shtyra të cilat për një periudhë të gjatë kohore veç kanë jetuar aty dhe njohin dinamikën, strukturën e fshatit, ndoshta dhe parapolqejnë kushtet që ofron fshati nga përvoja juaj. Si mund ta komentoni në të dy storjet thuhej që mungesa infrastrukturës është një nga arsyet e braktisjes këtyre fshatrave? Pra po thëmë kjo nga ja që pam, do me thënë duke që tjetë ashtu, por edhe ideja është që ajo që të kësum se kjo mundet me qenë për në kalunën, po sot këto ndoshta janë dy fshatra pak ma të thella kështu, po të unis prej infrastrukturës, pra po thëmë përgjithësi në Kosovë, fshatrat e kanë një infrastrukturë ndoshta edhe ma të mirë se vendeve në rajon. Duke përjashtu një pikë dëpt që kanë kjo infrastrukturë mungesa kanalizimeve, ndërsa sa i përket këtyne objekteve tjera për cilë, se rrugë të këto, unë mendoj që në Kosovë janë fshatrat ma mirë se në Shqipëri, ma mirë se në Maqedoni, ma mirë se në zonat Malzi, edhe ma mirë ndoshta deri në Kroaci dikon, sepse na përafërsisht Kosova është e vogël, edhe kemi mundësi kështu me i po gjitha shtëpiat janë të mira, 2 ose 3 katë, janë kështu të rregullune shumë bukur, kanë edhe oborre të mira, dhe më thonë, po e tash në këto zonat që janë pak ma malore, pak ma thella, këto problemet munden me uas, ashtu që edhe u përmenden prej kronika për këto qytetarve. Mirë po dhe në fundit, kë agja si tha, dhe më thonë të kalunën, ndërsa për sot, tha për para s'kemi pas ambulanta që po i bjen të kalunën. Tash nuk e di a kanë për fshatin në Jezerca aty, po thëmë që prapë se prapë na kemi fshatra që janë shumë të organizuar me infrastrukturë, me gjithë shka, po kanë fillu me mbet pa banor. Edhe kër e përmende tek gjeneratat, sepse dallën, dhe më thonë në vjetrit, ata që janë ambientu krejt jetën me jetën në fshat, dhe më thonë në kanë kalu krejt jetën e vetë, në fakt, ata e kam shtirë me o largu, se nuk munden me ambientu me një hapësirë tjetër. Mirë, po kjo bën që këto vende të shpopullohen me një farë forme dhe në këto fshatra të mbesin vetëm një gjenerate vjetër, Albert? Po, tash, faktikisht, kjo është të ndodhë, ku në për fshatra janë, po gjithë një koncentrimi maj madhë është i gjeneratës së vjetër, zakonisht gjëshërit, ta qujmë ashtë, mbesin, edhe trit edhe djemt edhe fëmija aty në vajzat e krejt, largohen qoftë për shkaqe të punësimit, qoftë ekonomike, qoftë edukimit, zgjedhin një hapësirë tjetër për me banu dhe me jetu. Se tash Kosova është e vogël, nuk do të thotë që edhe vizitat në fshat mungojnë se diçka, po si koncentrim i popullsisë aktive të re, atje është në rënje e sipër, që prapë dhe me thonë që ata faktorë që u përmendën. Dhe ndoshta kjo për arsye se qyteti vlerësohet alternativa e vetme, dim në gjithë botën se në vende, në qytetet të mëdha ofrohen kushte më të mira ndoshta për të studiuar, për të arritur, ndoshta për të qëndruar më mirë ekonomikisht, por nga aspekti shkencor apo nga studimet e shumta që janë bërë, si pritën këta njerëz pastaj në qytet? Normal, nuk është lehtë integrimi i tyre, se zakonisht ata kur fillojnë me ballafaqohen me krejt një strukturë tjetër kështu mentale, që është organizuar në mënyrë më ndryshe, edhe që integrimi e fëmijët e përballojnë më lehtë sepse ata shkojnë për shkolla, po prindrit e tyre ndoshta më ndryshe. Mirë, po puna zakonisht është një farë lloj aspekti rehabilituesi këtyneve marrëdhënieve të integrimit, që pavarësisht vështirësive të para, arrin me integru me sukses, sepse tashna nëse përpara ka qenë veç komunikimi verbal direkt me njerëzit, sot kemi edhe një lloj komunikimi tjetër përmes teknologjisë, përmes formave tjera që ja mundson njerëzve me qenë ndoshta pak më të relaksuar, më komunikativ dhe në atë kuptimin që ma let integrohen. Edhe sepse në të kalunën
këto situatat integruese të njerëzve që kanë qenë më të vështira, sepse janë ballafaqur ndoshta me forma të diskriminimeve të ndryshme, të lehta, jo të natyrave, por që ata kanë mujtë mos me i ditë vet, mirë po që kanë ekzistu. Sot qytetet kanë fillu, tashna po nisëm qenëra janë ta zonë Tirana, gati 1 milion banor i ka, e tash është gati 1/3 e Shqipërisë ose më shumë është koncentruar në Tiranë. Çashtu një ka ndodhur me Prishtinën. Po ndodh tash kanë mbet 3-4 qendra kryesore. Peja, ndoshta Prizreni, Mitrovica, Prishtina edhe kënej Gjiljani ose. Albert, kur jemi te puna, punësimi dhe integrimi në punë, ne konsiderojmë ndoshta që vetëm në qytet njeriu mund të integrohet, mirë po gjithku në botë arrihet të shfrytëzohet, do të thotë edhe fshati, ndoshta për të krijuar punë edhe për shumë njerëz tjerë. Albert, atraksioni apo si ta quajmë trendi për të jetuar në qytet e ka prekur edhe shoqërinë tonë? Po patjetër, se nëse dikur koncentrimi popullsisë ka qenë i barabartë ndoshta sa zona rurale, po ashtu edhe urbane, sot është ndryshe. Koncentrimi i popullsisë është kryesisht nëpër qytete, edhe në fshatra është në ramje e sipër, edhe tash nuk e di ç'a ka ndodhur me këtë trend, po kjo po nisim, kjo është fakt. Edhe ç'është po popullohen fshatrat sot, është kur po vinë mërgjimtarët prej vendeve ku jetojnë ata, edhe po vinë gjatë verës nëpër vizita. Atëherë po krijohet një farë gjallënie ndoshta nëpër fshatra. Mirë, po thënë të drejtën, të gjithë ne që kemi mundësi ndoshta ta kalojmë një vikend në fshat, flasim me shumë nostalgji dhe me një kërkesë për të pasur mundësinë që ndoshta vetëm një vikend ta kalojmë në fshat. Po e përmenda ato, edhe në fillim, domethënë ti diskutimi, po ajo është një dëshirë ose një kështu spontane, për një kohë caktuar, për një kohë për me u relaksu ose mirë, po i kishte qenë kështu mirë edhe me konceptu dhe me ideu, a kisha jetu në fshat, ndoshta ka që jeton. E zgjedhin me shku prej ambienteve ose zonave urbane, edhe zgjedhin me shku, po zakonisht janë gjeneratat që janë pak më të shtynë në moshë, ose që e arrin atë moshën e pleqërisë, edhe fillojnë me e pa që energjitë e tyne tash duhet me u koncentru tjetër, dëshirojnë një jetë më të qetë me pas, sepse është fundi i këtij punës tyne, karrierës tyne, edhe e zgjedhin me jetu ose më kthye prap në fshat, por nuk e di sa zgjedhin tash fëmijët e tyne. A vetëm që kjo është problemi, sepse na po kemi ndryshim mes dëshirës dhe mundësisë ndoshta dhe asaj çfarë ju servohet edhe fëmijëve. Edhe nëpër në gjenerata. Sepse tjetër dëshirë kanë fëmijët, ku me jetu çka me zgjedh, tjetër kanë prindrit. Ose mos flasim ata që janë edhe gjyshrit ose më në moshë. Domethënë është një dallim këtu se tash na çore Kosova po ballafaqohet edhe me një emigrim kështu masovik drejt vendeve perëndimore të punëtorëve, edhe ndonjë ditë ka me qenë problem për me gjetë punëtor të profesioneve të ndryshme, sepse veç ka fillu me u shfaq kriza, ku trit që ka pas një profesion caktun, ose një shkollë caktune ka zgjedh me emigru, me dal me viza punë, me punu jashtë, për cilat ai mendon që shpërblehet më mirë, se këto edhe e ka një sigurim shëndetësor, i ka do kushte pak më bazike se sa që i kemi ne këto. Edhe tash kjo ka fillu me prejkë edhe qytetet, une të njësë prej 2-3 viteve, se periudhe dhe viteve të kalune. Kafet në për qytete kanë qenë pjatë me njerës të ri. Edhe sot tash na kemi fillu që edhe kafe mos me pas njerëz, ose kemi pa kafe që kanë fillu me vendos mbi shkrime kërkojmë punëtor, që më herët nuk ka qenë praktik. Në për fshatra këto është shumë më shpesh, kërkojmë punëtor. Domethënë që ka mungesë të gjeneratës e cila mund të funcjonojë. Tash domethënë ka fillu me u ndje mungesa e njerëzve, cilët aktivisht ishin marrë potencialisht me punë. Domethënë për herë të parë ka fillu me u vrejt kjo.
Kjo në një aspekt ka ndiku pozitivisht se rrogat në kalunin, pagat kanë qenë shumë të ulta. Edhe që kjo mungesa e punëtorëve tash e kanë ngrit automatikisht pagat e tyre, edhe që atyre që kanë vendosur me punu dhe me vazhdu, sepse kërkesa tash shtohet edhe ai normal që zgjedh e përcakton vetë punëtori çmimin, nëse dikur ka punu për 10 euro gjithë vitën punëtori në ndërtimtari ose në bujqësi, sot nuk punon as në 20 euro. Prap jemi te puna, Albert? Po lidhen me aspekte shqire, këto gjona janë krejt tjeta. Dhe me thonë, aspekti ekonomik, financiar, perspektivat, gjithçka, dhe me thonë, funksionon mundësia, gjithçka funksionon është e gërshëtune. Mirë, po nuk do të thotë që edhe në fshat nuk ka mundësi të punësimit, e kemi historien gati të cilën e paralemrova më herët. Të nderuar shikues, ndjekim historien ku një banor është rikthyer nga qyteti në fshatin Ballaban, aty ka investuar dhe po zhvillon punën tashmë. Ndjekim historien dhe rikthehemi prapë me bisedën. Shumicën e kohës e kalon duke u kujdesur për 10 bagëtit dhe të mbjellat të cilat i sjellin mjaft përfitime. E ky është Fatmir Sulejmanin nga fshati Ballaban i Prishtinës, një shembull se si nuk braktiset fshati. Paga që kishte marrë në kryeqytet nuk i kishte mjaftuar Fatmirit dhe familjes së tij, ndaj dhe ka vendosur që të kthehet në vendlindje duke ngritur një fermë në këtë vend malor që ofron mundësi për zhvillim të bujqësisë dhe blegtorisë. Kom vendosur sepse më pëlqen. Një kohë kom punuar dhe kemi pas një biznes tonë në Prishtinë, po prapë kom vendosur më kthim fshat. Edhe është një jetë më e mirë. Sulejmani shton se nuk ja vlen të shkohet në qytet për të punuar, përderisa në fshatin e tij, me këtë fermë, përfitimet janë më të shumta. Them nuk ja vlen edhe me shku në qytet se me punu për 250 ose 300 euro. Një rrugë, ku i ki tira shpenzime, ujë, bërdogu, rryma, edhe këtu thuj që shumicën i kemi prodhime vendor. Çdo nismi pej produkte të qumshit e tjerat. Mos me kam përfitim ma shumë edhe s'kisha punua. Po është si që kesh t'je shumë ma i qetë, edhe o problemi që me qumsht, si t'punësh, i merë dikun për mi verës bëvakia afrë 500 euro. Edhe është një knaqësi, po të drejtën, se në Prishtinë, me soja del këtu në Prishtinë nuk mund është me i pasë edhe njerë qeq. Duke i parë kushtet që ka fshati Ballaban, Sulejmani ka vendosur që të merret me blegtori dhe të mos bëhet rast social, ndërsa shton se ka nevojë për një përkrahje institucionale në mënyrë që të arrisë më shumë biznesin e tij. Tu jetoj veç me shoqën në ideale kam pak. Katuni dënë me pas njerëz ma shumë, po unë edhe pse vetëm kena vendos me shtydin punë të s'na do këtë interesant kur gjë ma me dalë dika ma largë që janë kushtet edhe me jetu këtë. Për krahmi pak mirë, nuk o keq, dhe subvencione këtu po kem nevoj për shtalla, për qënë, e ku marru pe i druni, dhe më thonë e kom rritë se nuk po mi zenë, dhe kem nevoj normal, me pas nëj objekt tamon, atëhere, kur e kom objektin i shumoj edhe lëp, se këtu s'paku me i pas 25 dhe në 30 që po është normal për me pas diçka, me thonë një tarme më të mirë për tyne. Sulejmani ka thënë se braktisja e fshatit Ballaban nuk është zgjidhje. Pam nga kronika Albert një mundësi e mirë e zhvillimit të një jete edhe ekonomikisht të qëndrueshme edhe në fshat, atëherë kjo i bie që ata që dinë mund edhe t'ja rrinë. Sepse zotriu në fjalë tha që këtu në fshat zhvillon një jetë shumë më stabile dhe më të mirë ekonomikisht se sa që ka jetuar më herët në qytet. Sigurisht se kjo e përmendi pagën mesatare që e kish mund një marrë dikën tjetër në qytet ose. Edhe që ato e gjejmë këtu, po plus sa nuk i kim këto shërbime tjera, ndoshta përveç rrymës, këto tjerat nuk e është që, sepse ujin e ka në ato në atë hapësirin ku banën, edhe gjana tjera, po edhe
ka qenë një trend në Kosovë i sepse pasme për disa raste që u përmendën politikat jo të favërshme ekonomike që po zhvillohen në raport me bujqësinë ose me prej institucioneve. Unë e di, për shembull, ka qenë një periudhë kur shtalla të gjedhjeve, njerëzit patën fillu në mënyrë masovike me marrë se jepshin subvencione. Edhe u bënën shumë shtalla nëpër fshatrat e Kosovës, edhe u bënën shumë krerë gjedhjeve. Por problemi nuk qëndron tani më te sa janë njerëzit punëtor, sa punojnë dhe sa kanë vullnetin për punë, nëse ata nuk shohin profit dhe leverdi ekonomike prej asaj pune që e bajnë. Kur për shembull produkti që importohet nga jashtë në tregun e Kosovës është më i lirë, domethënë kushton shumë më lirë se sa produkti final që mundën potencialisht me nxjerr fermert këtu tek ne, edhe cila është leverdia ekonomike e krejt punës tina që e ka zhvillu. Domethënë, kjo është një problem sepse që shkon është piramidal, do të më shku nga lart, me i përkra edhe me një farë proteksionizmi ekonomik, produktet, bujqësinë, gjithçka që lidhen me idenë e një farloj ekonomie nacionale që na s'kemi arrit asnjëherë me kriju, për shkak se po mendojmë, tash ndoshta është kjo politik, po mendojmë që jemi të jetu një ekonomi të lirë tregut, e na ekonominë e lirë tregut e kena keq kuptu skajshmëresht në themel, sepse nuk do të thotë që ti nëse nuk arrin s'pako me qenë barabartë produktet vendore me produkte, nuk po flasim për nga cilësia, po për nga ajo që ka realizon si fitim, atëherë normal që njerëzit kanë me heqë dorë prej punës këto. Edhe kanë rasti konkret mundet me qenë ekonomi familjare e ngushtë për një familje, 3-4 antarësh ose diçka. Mirë, po jo për të integruar banorët tjerë. Jo për të integruar banorët tjerë. Jo, absolut jo, sepse ashtu familjarisht është e vërtet që mundesh edhe sot me jetu me bujqësi. Do më thonë veç për nevoja personale, por jo ma shumë se sa një profit, ndoshta hajde 500 euro në mujtë prej qasaj. Edhe është një problem tjetër, bujqësia nuk është 12 mujtë, nuk mundesh me bo bujqësi. Do më thonë njerëzit e kanë, sepse ti është sezona kur ti arrin me realizu ato mbjellat që i bajnë fshatarët edhe korrjet e tyneve dhe në fund shitja. Por jo çdo herë në mënyrë aktive. Do më thonë, edhe kjo është një farloj pengese, plus pengesa tjetër është risku nga këto aspekti natyror. Për shembull, jo çdo vetë mundet me ka një mirë në aspektin klimatik për çato produktet e tyne. Sidomos ata që merren me korrje shirje dhe kultura të tjera. Deshta edhe një pyetje mbasi jemi në fund, Albert. Duket se njerëzit disa e dëshirojnë jetën në fshat, disa pri pamundësive dhe kanë braktisur, mirë po si shoqëri dim ta duam fshatin dhe ta shfrytëzojmë mirë. Së fundmi po organizohen aktivitete shumë interesante në fshatrat të ndryshme të Kosovës, po i viziton ndoshta ato kulturore të cilat po promovojnë edhe produkte të ndryshme vendore. Dhe një pyetje të fundit, të përbashkët me këtë, ndoshta të pëlqen ty të jetosh në fshat? Ke provuar ndonjëherë? Po. Që mos na ikësh pa e marrë. Më pëlqen, nuk isha vendosur ende me jetu, po më pëlqen, pse nuk është, adin mirë po këto aktivitete që u përmendën, më thonë, janë ashtu promovuese të idesë për me jetu në fshat, edhe janë shumë të mire, janë të mirëseardhura. Po s'po di, s'kisha mujt me thonë me marrë guximin që me promovu ashtu që, sepse secili e zgjedh për vete jetën e vetë, dhe me thonë ku po dhe me vazhdu me jetu, sigurisht është e drejtë është e drejtë gjithë secilit. Edhe une në fillim dhe me thonë të diskutimit thash që këto janë dy perspektiva. Pre atyre që jetojnë në zona urbana dhe që e kanë një farloj nostalgjie për me pas një hapësirë edhe më fshat me shku me jetu me kalu pushimet, edhe pre atyre që jetojnë veç në zona rurale, fshatra dhe këshim pas qef, ndoshta mundësinë e parë me migru, me dalë në hapësira tjera, edhe kjo është shumë normale. Nëse i marrëm nga trendet generale në botë, sot jetesa ma nuk është statike. Njerëzit është lëvizë, sot edhe edukimi edhe mësimi është bo përmes udhëtimit. Edhe tashmo,
Gjithçka është transformu. Qyteti apo fshati? Ishte edhe pyetja të cilën ja kemi drejtuar shikuesve. Mbas jeni edhe sociolog dhe do doja ta marrë edhe një përgjigje personale. Nëse kish bë 50% me 50 e kisha lënë çet hapësirë, sepse nuk isha mujtë ende kështu me zgjedh. Po, unë personalisht ku jam drejtu për momentin është në qytet, po nuk do të thënë që të ardhmen nuk mundem me ndryshu këtë mendim edhe këtë pikpamje. Nëse shoh lëvërdi ose interes, ose ekonomik, ose një natyre tjetër, prap me vazhdu, ose me u kthy, ose çka po di unë, me gjetë një hapësirë që... Albert, faleminderit shumë për prezencën tuaj në Imazh sot. Kënaqësi që biseduam bashkë për këtë temë. Të nderuar shikues, këtu po e përmbyllim emisionin e pasditës Imazh në RTK. Imazh vjen sërish nesër nga ora 17:15. Mirëmbrëmje.